Mirë se vini në Golden Truth Tarot shtrenjtë të mi, për para se të filloj leximin për sot, dua t'ju rikujtoj që tek website-i im në www.goldentruthtarot.com mund të gjeni stolit me kristale dhe gurë të çmuar 100% natyral të cilësisë më të lartë. Aty mund të gjeni byzylyk, mund të gjeni unaza, mund të gjeni varse, vëth, por edhe setet të tila me vëth dhe me byzylyk, të gjitha vinë të paketuara në këtë kutin e bukur të artë me një fjongo të zezë sipër dhe kryojnë kështu një dhuratë perfekte për veten tuaj ose për dikë special në jetën tuaj. Të gjitha dërgesat bëhen në çdo vend të botës, prandaj mos hezitoni, aty mund të gjeni tek website-i edhe tarot e para shqiptare, bashkë me librin që ju shpjegon se si të lexoni vetë tarot dhe orakullin e kristaleve që ka shumë informacion mbi vlerat dhe cilësitë e gurve dhe kristaleve të ndryshëm, kur duhet i përdorim, por ju mëson edhe se si të lexoni vetë letrat e orakullit. Prandaj, nëse jeni të interesuar, këto dy produkte mund t'i gjeni edhe në Amazon.com ose në Etsy.com. Ju falenderoj shumë dhe tani letë fillojmë me leximin. Tani letë fillojmë me parashikimin e muajt shtator për shenjën e shigjetarit. Shigjetar, java e parë e shtatorit do t'ju gjej pak të mërzitur dhe të pak kënaqur me punën tuaj. Dikush ju ka premtuar diçka në punë, diçka që ka të bëjë me para, pra mund të jetë një shpërblim, mund të jetë një bonus, mund të jetë një vlerësim në bazë të performancës apo një projekt, diçka shtesë, një punë shtesë, për dikë mund të jetë edhe një ofertë për një pozicion më të mirë pune, apo mund të keni diskutuar për disa muaj që shikoj se nëse arrin këtë performancë, nëse arrin këto rezultate për disa muaj, pastaj do të jesh në një pozicion menaxhimi edhe do të jesh në krye të një grupi, do të arrish ti që të drejtosh të tjerët. Premtime të tilla të cilat je në një fazë që do të shkënjehesh në momentin e fundit, do të ndryshoj diçka edhe do thonë, jo, ti ke bërë mirë, ke punuar mirë, por diçka se ke realizuar. Do kape në një gjë nga ato çfarë që mund të jetë shumë afër asaj çfarë është kërkuar, edhe do thonë, jo, na vjen keq, nuk e fiton bonusin këtë radhë, nuk bëhet këtë radhë, do të... Për disa persona mund tjetë edhe justifikimi që shiko se të duhet më shumë eksperiencë, apo pse nuk mendon ndoshta të fillosh një master, apo të kesh një diplom tjetër, pra do krijohet një arsye, një justifikim, diçka që ty do të bindë që po pret këtu dhe nuk po shikon rezultate, dhe disa për ju është do të keni një dëshirë shumë të madhe për të lënë gjithçka, për të thënë e diçfarë, nuk ja vlen më kjo punë, duhet kërkoj për një punë tjetër, duhet shikoj diçka tjetër, nuk ja vlen më të harxoj energjinë time në këtë vend, në këtë pozicion. Dhe nëse këto ankesa ti ke prej kohësh, atëherë java e parë shtatorit është koha më e mirë për ta bërë këtë ndryshim. Sepse kemi një hënë të re, pikërisht me datë 3 shtator, hëna e re është gjithmonë periudha më e mirë për të filluar diçka të re, për të marrë një vendim, një iniciativë. Dhe këtë herë është në shenjën e Virgjëreshës, që është po shenjë e ndryshueshme, një lloj si shigjetarët. Dhe energjia e Virgjëreshës lidhet me punën, lidhet me rutinën tonë të përditshme, lidhet me shëndetin gjithashtu. Nëse ti je në një ambient pune që të krijon stres, që të krijon ankth, që të krijon ngarkesë të madhe psikologjike, mendore, emocionale dhe nuk ke mundësi që të fokusohesh në gjëra të tjera, dhe vazhdimisht e mbartë këtë me vetën tënde, atëherë kjo është koha më e mirë për ta bërë këtë ndryshim. Disa për jush, nëse këto pak najsi keni që muaj për para, filloni kërkoni, që në momentin që e dëgjoni, tani që e dëgjoni këtë video, dhe të kundërt në javën e parë, diçka do t'ju bindë që po vërtet ka ardhur momenti për ta bërë këtë ndryshim. Ka ardhur momenti për të kërkuar diçka tjetër.
Jo më kotë edhe nga orakulli i gurve dhe i kristaleve, kristali për ju, për muajnë shtator, por gjatë gjdo kohë që ju keni nevoj për këtë energji, është pikërish guri i zhades. Dhe mesajji thotë, kujdesu për trupin tëndë, largo shqetësimet dhe inatet, hape zemrën. Zhadeja është një nga gurët që është përdorur që në lashtësi vite e vite me radhë nga mjekësia kineze për vlerat shëruse që ka sigur, gjithashtu në ndimon që personat që kanë blokime nga ana emocionale, mërri, hatërmbetje, shkënjimet të ndryshme, personat që janë në një fazë që po shërohen nga një smundje që mund të jetë kronike, apo dhe për të tërhequr, sepse ngjyra jeshile, ngjyra e gjelbër, na ndihmon dhe të tërheqim bollok, pasuri, begati, pra të tërheqim bekime në jetën tonë, të tërheqim gjëra sa më pozitive dhe që të kemi fat, që të kemi mbarësi, është një gurë që është përdorur si hajmaliqe në antikitet. Dysy lykët me gurë zhadi mund t'i gjeni tek website-i im. Ky njihet si guri i zhades, guri imperial, zhad imperial, sepse ka një ngjyrë shumë të fortë, të thellë, jeshile. Diçka që duhet të dini është sa më e fort që të jetë ngjyra jeshile, sa më intensive, aq më e lartë është cilësia e gurit. Sa më e hapur të jetë, aq më e dobët është cilësia e gurit zhade. Prandaj, nëse jeni të interesuar, këto byzylyk me zhad imperial mund t'i gjeni dhe mund t'i porosisni direkt tek website-i im në www.goldentruthtarot.com. Linkun e gjeni tek video, por edhe poshtë tek përshkrimi. Dërgesa bëhet në të gjitha vendet e botës dhe i gjeni në varietete të ndryshme, në këtë varietetin me gur të verdh, me varietetin tjetër, siç e shikoni, me pjesëzat e floririt gold dhe varietetin me gurët, gjithashtu me gurët jeshil. Këtë preferoni mund ta porosisni direkt nga linku. Tani kalojmë tek java e 2 e shtatorit, ku gjatë kësaj jave shikoj që një person ka shumë hatërmbetje me ju. Ky është një person që është më i ri në moshë se sa ju, mund të jetë dikush që është pjesë e familjes tuaj, mund të jetë një person që është që ju keni një lidhje emocionale, mund të jetë edhe për disa persona, për disa shigjetar, mund të jetë fëmia juaj. Sidomos nëse ky person ka energji të fortë uji, pra shenjën ashendente ose shenjën e diellit në gafore, në akrep ose në peshk. Ky person pret që ju të kërkoni falje. Ky person pret që ju të ta shikoni më me dashamirësi, më me dashuri dhe këtë inatin që ju keni të akumuluar, që mund ta keni të akumuluar nga gjërat e tjera, nga njerëz të tjerë. Po janë zirë në këti njeriu, këti personi në javën e dytë dhe shikoj një lëndim emocional. Ndo njëherë shigjetarët kanë tendencën kur janë vetë të mërzitur, kur nuk janë vetë të knaqur me jetën e tyre, me gjërat e tyre, kanë atë tendencën për të thënë të vërtetat në sy të personave të tjerë, edhe pse mund të mos jetë fare tema për diçka që ka të bëjë me dikë tjetër, nëse hapet një bisedë apo të thon diçka, ti më një herë e kalon në mbrojtje, në defense dhe thua mirë un, po ti që ke bërë këtë, po ti që edhe fillon kështu kalon në diçka komplet tjetër, në një diçka shumë më problematike edhe krijon pastaj edhe hatërmbetje dhe konflikte. Duhet keni pak kujdes me këtë pjesë shigjetar, sepse në javën e tretë sidomos kur kemi edhe eklipsin e hënës së plotë me datë 18 shtator dhe do të jetë në shenjën e peshqve, që është po shenjë ndryshueshme një lloj si ju, në këtë fazë ju vërtet do të ndiheni shumë emocional, se keni parasysh që hëna e plotë gjithmonë nxjerr hedh dritë mbi errësirën, pra mbi çdo gjë që është e fshehtë, sekrete, gënjeshtra, inate, mërira,
traumat së shkuarës, gjithçka që është brenda nesh del në sipërfaqe. Dhe pastaj kur dalin këto në sipërfaqe, mundet që ai inati gjithçka të kanalizohet tek personi i gabuar, jo tek personi që u ka lënduar realisht, por tek një person tjetër, ose atë ndjesi që ju është krijuar, ju doni thonë kur unë po vuaj, le të vuajnë edhe tjerët, kur nuk jam mirë vetët, le të kenë probleme edhe tjerët, nuk dua t'ia di. Është një energji e tillë që shoh dhe do të krijoj probleme me persona rreth jush, prandaj më e mira do të ishte që të evitonit këtë sa më shumë diskutime, debatet në javën e tretë, sepse eklipsi do të ndikojë tek të gjitha shenjat, jo vetëm tek ju, tek disa ndikon pak më shumë, tek disa mund ta ndjejnë më pak, por të gjithë njerëzit në atë fazë do të jenë më emocional, më të ndjeshëm, më shpërthys. Prandaj merrni si kohë, pse jo, për të shkruar, për të reflektuar, për të shkruar diçka, për të analizuar me veten tuaj, okay, çfarë më ka ndodhur, pse e kalova këtë eksperiencë. Dhe nëse bëni këtë punë me veten siç duhet, pastaj java e fundit do të jetë një javë fantastike. Do të jetë një javë ku vërtet do keni atë arsyetimin e pastër të shigjetarit, do arrini vërtet të gjeni shenjestrën, të gjeni atë ku duhet fokusoni, do thoni okay, un kam gabimet e mia, do bëni një analizë me veten, do thoni po, edhe un duhet kisha bërë këtë gjë ndryshe, ndoshta do kisha rezultate të tjera. Dhe do të shikoni gjërat nga këndvështrimi i personave që janë përfshirë në këtë debatë, në këtë situata me ju, do të kuptoni edhe për sa i përket punës pse këto gjëra ndodhin, sepse në fund sigurisht bizneset mendojnë për te pjesës së pëlqimeve apo jo, apo raporteve shoqërore që keni në punë, prap një biznes duhet që gjithçka ta shikoj në bazë të interesave, çdo njeri bën llogaritë mbas interesave të veta, dhe duke dalë në këto konkluzione do arrini të vëni paqe me shumë gjëra dhe të jeni më të qetë. Dhe kjo do t'ju ndihmoj që të jeni edhe më të pjekur, më të matur, më të rritur me veten. Do të jenë mësime të vlefshme, të cilat do t'ju ndihmojnë që të hapni një kapitull komplet të ri, një kapitull të ri pa paragjykime, pa inate, pa hatërmbetje. Ju thash, zhadja është një kurë fantastik për këtë pjesë, sepse të ndihmon tek të heqësh këto ngarkesat emocionale. Ngjyra jeshile lidhet me çakrën e zemrës, që është pika energjetike në qendër të kraharorit, që lidhet me emocionet, me zemrën, me dashurinë e pastër, jo me dashurinë pasionante. Kuqja, ju a kam thënë, si ngjyrë lidhet me dashurinë, me pasionin, me epshin, me dashurinë erotike, kurse jeshilia është ngjyra që lidhet me dashurinë e pastër, me dashurinë pa kushte, pa interes. Energjia është frekuenca e dashurisë universale. Jo më kotë dhe gjithçka është e gjelbër. Çdo gjë, planeti ynë është çdo gjë është e gjelbër, çdo gjë është jeshilia mbizotëron kudo, sepse është pikërisht ngjyra e bollokut, e pjellorisë, e begatisë, e fertilitetit, e bollokut, e mbarësisë, e bekimeve. Për personat që kanë këto probleme nga ana emocionale, që ndjeni në një fazë që duket sikur fati, shumë gjëra janë kthyer ters, nuk po ecin, nuk po funksionojnë, mos janë nxirrni natin që keni njerëzve të tjerë, ngarkesat që keni personave rreth rrotull jush, po bëni disa ndryshime për të mirën tuaj. Këto ndryshime mund të jenë që tek pjesa e shëndetit, duke shpenzuar më shumë kohë jashtë, duke qenë më aktiv. Për shigjetarët është shumë mirë të qëndrojnë, të jenë jashtë. Nëse i punoni në një ambient të mbyllur, është një nga punët më të vështira për shigjetarët, të qëndrojnë mbyllur, të qëndrojnë të izoluar. Jo keni nevojë të jeni jashtë, të jeni aktiv, të jeni në lëvizje, të merrni ajër të pastër, dhe më shumë se sa palestër është ecje në natyrë, ecje në ambiente që mund të jenë të bukura, edhe hiking, gjitje në mal apo
Ko jashtë, thjesht shpenzoni sa më shumë ko jashtë, në rrezet e diellit, sa më shumë aktiv, kjo do t'ju ndihmojë që të shikoni gjërat më me pozitivitet, t'jeni më të qetë, t'jeni më mirë nga ana emocionale dhe do të reflektohet pastaj edhe në raportet me miq, në raportet në çifte, në raportet me kolektivin, me persona të tjerë. Okej, shigjetar, kjo është gjithçka që unë shikoj për ju. Ju falenderoj shumë që më ndoqët. Nëse ju pëlqeu ky lexim, ju lutem shpërndajeni edhe me miq dhe familjarë të tjerë. Më jepni një like, një koment, abononi tek faqja ime që mos të humbisni videot e radhës, si edhe kur bëj oferta të ndryshme për leximet private apo për stolit me gurë dhe me kristale. Ju falenderoj shumë që më ndoqët dhe bashkë të dëgjohemi në video në ardhshme. Faleminderit, mirupafshim.